Komiteti Ekzekutiv i VMRO DPMN-s ka autorizuar liderin e partisë që të zgjidhet persona që do të jenë pjesë e qeverisë teknike. Megjithatë, kryeministri Dimitar Kovaçevski deklaroi se ende nuk është precizuar data e takimit me liderin e opozitës maqedonase, Risian Mickoskit, dhe se sa propozimet e VMRO-s sa i përket antarëve në qeverinë teknike. Nuk do të jenë teme takimit mes dy liderve. Ne nuk mund të takohemi për zgjidhje kadrovike sepse çdo parti politike jep zgjidhjet kadrovike në qeverinë teknike apo çfarëdo qeveri tjetër. Kjo qeveri është koalicionuese në formën dhe thelbin e saj në të cilin do të marrë pjesë edhe opozita me resort të përcaktuar sipas ligjit për zgjedhje dhe ligjit për qeveri, tha Dimitar Kovaçevski, kryeministri i Maqedonisë. Ai më të ishtoi se prej që VMRO-ja të propozoi kandidatet e saj për antar të qeverisë teknike e më pas të takohen për diskutuar për tema të tjera rreth zgjedhjeve. Ato duhet t'i kumtojnë kandidatet e tyre dhe t'ja dorëzojnë qeverisë dhe kuvendit më vonë që të mund të zgjidhen ashtu siç është vendosur procedura, ndërsa gjithsesi se do të takohemi që të bisedojmë rreth elementeve të tjera për zgjedhje, tha Dimitar Kovaçevski. Komiteti Ekzekutiv i VMRO-DPMN-s në takimin e mbrëmshëm solli vendim që partia të jetë pjesë e qeverisë teknike dhe autorizoi Mickoskin që t'i zgjidhet persona që do të jenë pjesë e qeverisë teknike. Megjithatë, nga VMRO-ja thanë se nuk do të mbështesin me votë zgjedhjen e Talat Xhaferit për kryeministër teknik. Qeveria teknike duhet të votohet më 28 janar, pas shka edhe fillon rjedha e afateve ligjore për zgjedhjet parlamentare të cilët do të mbahen më 8 maj, së bashku me rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale.